O Zot, çfarë atyre na ke dhënë, o Zot. O Zot, rujt Zoti, o Zot. Zot, zot. E për sa do të folë. O Zot, çfarë atyre na ke dhënë, o Zot. O Zot, rujt Zoti, o Zot. Kjo ishte e madhe. Devis Rocka. Si që atë Levisi. Po s'është kokë synet, ka flokaj. I bie që është kokë synet me flok. Jo, nuk i bie. Po si i bie? e do ik tani vëllai. A erdhi Klevisi valla. Kokë synet me flok. Ik se vije Klevi, o Klevis, hajt po dal tek pull, hajt o shumë, se na çmeni. Kozaku. Njëri u ikët edhe erdhët O djali, Tumbi gjos, gjos. E, çoj pak atë videon ku ja fut ai, çaj ka ai, Drilon Hoxha me shpulla, është video fort. E ka digjeneruar ai Drilon Hoxha ti vëlla. Ë? E ka digjeneruar Drilon Hoxha, shok, shok, po ja ka futur me dacka vëlla. Po mirë, tash Shumë shpulla të forta Ajo ka i ka qenë, ajo ka qenë reklama. Çfarë ka Është qenë? filmi, është roli i Po filmit. qa filmi më Fabi, pse si gjujti ky? Pse si gjujti ky? e kupton ti tani çfarë bën. Haj tjetri të vinë të mbyll gofunin. Unë pa Ape, ape era të video. Ape era prove, ape era ka se është e fort kjo, ape. Më kanë inat, pa lidhje kot. E kupton ti tani çfarë bën. Haj tjetri të vinë të mbyll gofunin për 5 minuta. Për 5 minuta. Edhe e shani ju. E kupton ti tani çfarë bën valla kot. Ti njëri shaj, ti. Ja, se është lika. Po pse nuk vjen zoti Çela live është? Nuk e lën, Ti e o. Kozaku e ngacmoni. Nuk e lën menaxherët. Levis Çela, ti do të shqy nga O pa shpeja, o karderi karderave. Pa tani jo që i ka thënë, pritë se do ta dëgjoj një herë për vete vetëm. O pa shpeja, o karderi karderave. O pa sh... Fole edhe, çfarë më i fole edhe, ne ikëm këto punën janë të bë. O pa shpeja. Nuk më. O pa shkarderi, rë. Kopili vogël, vari kars muti. Po, mos më shaj. Mba, or ty do të shirë, ty kur të kap. Po ta them do të E bëri intrigën profesori. Ka pa atë videon kur i gjun ai Drilon Hoxha me shpull. Ajo është video fortë. Po, e dhjere e fare tani. E dhjere e fare, po. O profesor, amon, hapa atë videon kur ja fut me shpull ai Drilon Hoxha, është e fortë. O Zot, çfarë atyre na ke dhënë, o Zot. O Zot, rujt Zoti, o Zot. Zot, zot. E për sa do të folë. O Zot, çfarë atyre na ke dhënë, o Zot. O Zot, rujt Zoti, o Zot. Kjo ishte e madhe. Klevis Rocka. Si që atë Jo Klevis, është tallur kari sot me ty vlla fushiqi. E di se është bërë ai sot e profesori, ka ik i ka ik truri sot e prof. Forco, i more lekët në Fiber më. O vlla. E kam bashkëkarë. I mora edhe ato tuat. E kam bashkëkarë. Pa qa thua kokë shpull, qa thua. Kush ti? La, po këto që punë ka për ditë Kozaku me Klevisin, o çuna. Ti që unë çfarë bëjnë këto njëri me tjetrin? O vlla, Levisi o ti. Po, Se çka kanë këta me njëri tjetrin e dim lënda, po ky profesori çka ka me Levisin? O profesor, amon të kam vlla, po deshet, lutem çoje pak videon e Klevis Çelës kur ja fut me shpulla i Drilon Hoxha. Driloni. I gju fort. I gju fort shpullat forta, Olca, më vdek familja. E shpullas fortër. A e gjete? Ja, po po. Kërkoj. E ka fut shpullat forta i Driloni. Po tek ajo reklama, çfarë ishte ajo? Ja futin shpullat fuqishme, burr. Plau, plau, plau. Shpulla artistike. rë. Gjithë që më rimanda. A se ke pati Olca ça shpullash i fut? Po ku është o, që i bie? E kem video më i gju me video. Plau, plau, dy copë, po të forta shumë. Mor, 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 o prof, nuk jam të kuptu, merë Kozaku se ka kujnë, po të isha ke me, me Klevizin. Ha? Profe, ka kunjë se piu 10 10 10 lugë kripë, po është. Më na prish edhe ne, se më komentoj mu, ma e menti Fabiola, më thash paras. Edhe mu më tha, ku ma e men po hynë më me ju. Katër shpulla. Kozaku e ka kuptu që po ishim ne të bo këto Po te na video. i, i marrim audiencën, ka thonë viti për çaj këta. Unë kisha audiencë sot për qef trapi 3000 veta 3 orë. Det Kozaku tani tallkajnë me ato. Ora, Jo, mos po, ja, e. e, mos ja, mos ja fusi kodin se Kozaku ka audiencë mos i qini ro muhabet. Mirë shok. Shnetë, profer. Ro, Shnet fjalë vërtet, po po qenë në live Kozaku nuk do ketë 3000, do ketë Era ju 1500. keni audiencën e ju jo ti Nazar, unë kam timen. Ai ka audiencën e tij, o vlla. Unë s'bëhem xhelos për ju t'ju shoh kështu. Unë kundërshtar shoh në një, a di kë shoh, në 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 njërin që më bë kështu. Kurse ju keni audiencë çuna tamam apo që ju ndjekin. Na. Pa zero direkt, po ishe. Qa i keni bërë ati dhe vlla? Është një gjë. O vlla, hap atë dënimin kur heq vetllat. Jo, jo. Jo, jo, jo vetllat. E di, o vlla, po desh, E ka dhije Fabio, sonte e ka ekzagjeruar. Profesori e ka ekzagjeruar. Për Tani çfarë? profesor, marrove ti me këtë Po pse ta arrash me shpulla ti? Profesor, marrove me këtë Nuk shesh për Klevizin, vlla, e kam koleg Klevizin, e kam shok, nuk shesh. Po profesor, tani do shkojmë Kozaku. Është i madh. Është i madh. Kozaku me Kam qenë të ngjoni mu me llafe. Më falë se nuk do jemi shamu. Qa fame Rama rrot ka, Marti... Ja, ja, ojë, se pas janë gjatë kënë, ka asim ato të Edhe nuk kam vis. qenë të ngjoni mu me llafe. Po ti, hap atë të dasmë, shikoj Olso, amon, Olso, do të them vetëm i gjë. Shikoj pak atë të të. Natën gjumë. Që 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 i thot ti. Kjo është më e fortë. po. Nga këta që ke vrarë, me dalë natën. Se i bukur ka qenë, si qa tipi ka qenë. vlla. Rrot ta të pas dalë dikur në gjumë. O, shëndet. Ai do të të vras prapë qimë. Se ka, i thot ai thot që të vras prapë të shimo. Në unë të... Po ti, profe, amon, kur të kam vlla. O profe, të lutem shumë, më burra, po ma gjatë video më burr kur ja futa i me shpull drejton. O, bo, bo. Ka qenë dhe Olsi këtë më duket. Kur? Tu pra, tu pas. Ka qenë koha kur rrishim aty lart me të lokali. Jo, s'kam qenë, kam qenë në burg, në shtë. Mrapa i muj ke dalë tjere, mrapa kësaj video. Kush i bjen aty? E, që na na gjetër. Qerri Vlorës, ku është? Që ti them unë, o, O, o profe, sa herë ta shikosh, thuaj o Qerri Vlorës, se i se tru. di o gjiq mëri ma. Ku ta gjejmë? Gjej atë më burr kur ë, Lejo prof tani se e ke, e ke ashtu shumë, më burr. e ka bastardu. O Klevist, të, të ka ulur shumë. I madhi, po ko si këto meme vlla, i bën kështu me paramendim apo Po thjesht jo, ka dalin? dal pa dashje, më rë. Amana na tregon e memet aty Klevist, më të lutem. Amana sa i ka të bukura, prof. Më trego ato kur shanë, burr, që del Profe, jashtë tani e kontroll. boni mut, është i udhë shurën nga sipër. E ja se po më ngacmoni këta me komentet si i kot i kot. E bone ta mund ti tani udhi shurë sa dush, ta mund do ngeli. Nuk Klevist të ka degeneruar profesori sot, vlla, me rob shtëpi. Ta mund do ngeli. Ka degeneruar. bro. Kozaku s'mërzitet dhe shok. Po Klevisi e merr afër zemrës. Ha? Kështu që profesor në Kozaku i fut një të O, të qeshur. edhe pëlqe ka- dhurata. më. Po, e, po, po. Ajo dhurata ime s'po vjen. Doli kjo. Është, është, është dhurata jote. Se si doli kjo cigare, nuk e di. A të pëlqen Olza ajo? Qa është ajo Kozak? Unë as pra. Florie? Flori i bardh. Qa është ajo nazi ato motoristat e 93-shit? Edhe është talento, talento. Hë, zoti Qela, zoti Qela. O profe prishe ti sonte me zotin Qela, se që tu erdhej. Jo, jo, shiko. Ka me bo plako, kështu është jetë. Ja ti, Fabio këtu, shikoj. Ka me bo plako, kështu është jeta plako dha ku s'ke pare, roni shalqi xhiro me kamardare. Zi që është Fabio në sy, e. Karsi, tash, dhe për motrën e dy. Po çuna ti ki unë pra ty lere atër. Bone ta, Rika, a çuna kaloni këne nga çuna të gjithë. e boni Kozaku të vetë. 0 direkt, po i. Kaloni ani nga çuna nga Olci, nga profesori, nga... Ej, notën o çuna. Kozi, nada. Notën, ja, e turi zoti familjen, A, kretë. qa, qa. Nodhën Kozak. Notën. Oh, i, i. E qa, pro, vale rrim tani kështu si qyqa. E qa na gjetë shumë. Qa të gjeti edhe? Po mirë bone këtë vismirë se do kishin pi krip sonte. Po mira beri që s'erdhi e bëjmë ditë pushim atë Barcelat ku gjendën namit edhe juve. E bëjmë ditë pushim. Oj, oj. Ere Fabio, do vjej. Jo, ai tha jo. Ai tha nuk do të shoh me sy, tha. A folën telefon ti me të? Po bra, tha nuk do t'ju shoh me sy, tha. Do me thonë ta hapi ty? Po, mu po. Mos më hapi, vëlla, mos. Unë e mora me, nuk e njoh ti numrin, se e mora me numër tjetër. Ah. Mos më hapi, vëlla, telefon. Unë si bimo. La kripa. Ja se i ra shumë, i tha shumë i pa. Imagjino të vita me direkt. I matesh. Nuk më shtriva tani në shok. Ti u shtrive ti e. Po vjen klevizje. U shtriva, vëlla, mos qa. Bëre po vjen zoti Çela, vëlla, ç'është ky muhabet? Klevis Çela, hajde në live. Fire thënë këto me, me dy pjella në dhomë. Po mirë shoku tani Ore brother, ore Otto City Na marr Billions. famën, ne, po ti ke Another ti time, 14 another veta fare, moment, dhe ti do dhe këto 500 tonë. A? Do vi Çela apo jo? ore? A iki me shpëndajmë se ai s'vjen persona. U mërzit pra u mërzit me kozakun e me profën. Ai ndeti gjithë ditën sot po duke mbledhur doreza, ikën doreza, disa doreza kishte e fapi, prandaj e bëra ka stilin. Disa doreza kishte. Se unë gjej sekond, unë u futa për të mbledhur doreza. Merr dy orë pa hajde ditë semi. E Po pra kupton se aty, është shumë shumë. aty isha, aty isha. Bravo. Dola unë, edhe erdha atje. Tani Klevisi vlla ka qenë gjithë ditën, mblidhte doreza, mund të ketë të paktën 20 doreza, o vlla. Unë erdha ke live jot edhe karikova një 5000 pik e thash gjuj që njerëzit morin dorezat. E në fund del vet, a kupton kur mbaron loja del nga live. Po. Po pa E, po. shoqin që komentoi edhe mua erdha më shku më ikëm atje. Ore, unë sot kam vetur te live i Klevisit që ti merja unë dorezat, kam marrë tre copi kam marrë unë, që mos merr te Klevisi. ore. E kupton ti çfarë bëhet apo jo, ore? Kam gjithë ditën, kam gjithë mëngjes me Klevisi, më, nuk kam tani në darkë. ore. Klevisi ka të paktën 20-30 doreza, o vlla. E kupton ti? Kështu që Pa i s'vjen o burr, si ja fut kot ai më në shtëpi. Ha? Ja fut kot mërzitet për gjëna koti. Go live, oh brother, and I will send you the live. Go live. Open your live and I will send you the live. Nuk e di unë, po ja ta shikoj një herë këtë përgjigje. Unë i ga, vlla, më është më zonë gjumë. Për zotë. Ku do veshë? I ga, është më zonë gjumë. Ik, Iki bravo, Olci. Olci natën, o, o profe natën. Pse vdema? Do iksh atje? God, po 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 ik t'ja fus gjumë për zotin se nesër jam për rrugë. Okej. Natën të dy pastaj. No. Natën.